Kërkesa e shoqërisë civile në përmirësimin e gjendjes në fushën e ekonomisë dhe shtetit social unë nënshkruajt nga përfacuesit e gjasht partive politike të cila thanë se në rrasë vinë në pushtet pas një mbëdhjet djetorit do të, të pranojnë implementimin e tyre. Shoqëria civile në kontratën e saj kërkon përmirësimin e mirëqënje sociale, punësimin e të rinjëve, reformat në arsim dhe shëndetësi. Dragana Abukilica nga Koalicioni për Ndryshime dhe Drejtësi tha se këto iniciativa do të ngriten si qështje edhe në kuvend. Si pasaj një nga propozimet e tyre do të jetë shkurtimi orarit të punës në 7 orë në ditë dhe rritja e pagës minimale në 300 euro. Me qëllim që ti të i, i kalojmë devimet në sistem të japim mundësi dhe obligimet të barabarta për prosperitet të përbashkët. Duam të shohim Macedoninë në një ambient më pozitiv me drejtësi dhe ekonomi të qëndrueshme. Sto janë që angelom nga digniteti, që është pjesë e koalicionit vëmëro për Macedonin, thotë se qeverisja e deritanishme nuk kam bajt logari për këto qështje. Të vijet theks në moralin e dyfisht, gënjështar dhe të dyftyrsis, ne kemi kryeministrin, i cili duke luaj të rolin se prengosit për qytetarët e varfër, jeton në banes familjare, po është vendosur në villën në vodno, por një kohësisht shëtitet me Mercedes, i cili kushton së dhe të banesat të tila. Me gjithë se ishin tëftuarat të gjitha partitë të cilat do të gharoj në zxedjet e parakoshme parlamentare, deklarata unë nënshkrua vetëm nga LSDM, Partia Liberal-Demokrate, Koalicioni Vëmëro për Macedoni, e Majta, Koalicioni për Ndryshime dhe Drejtsi. Kërkesat e nënshkruara janë të formuara për mes një qasjet gjithë përfshirëse të organizatave qytetare dhe individeve në kuadrë të një projekti në në organizimin e fondacionit Fridri Herbert.